bëjnë e... ai atët burgosurin të reflektoj, ai i riu. Pse ai është prift, është rafet. Jo, është edhe çështja e parëgjykimit, ëh, se mund pritet edhe nga bashkëmoshatarët apo nga komuniteti një person i cili futet e del nga burgu. Kjo mbetet edhe ne le të shpresojmë sepse ne e mandatuam Greta. Ne mandatuam që ky ligj u miratua, ky ligj nuk është miratuar, ky ligj është për konsultim. Ne diskutim, ne po pranojmë diskutim publik. Kërkon konsultim publik, kërkon konsultimin e ekspertëve. Pjesa tjetër e mbajmë psikologët për tradhtim bashkëtorë. Po, që do burgosi deri në 3 vite nëse. Ato janë çesharake. Nuk u pranua ajo. Jo, akoma jemi në diskutim të gjitha. Ne jemi në 43 të këtij drafti flitet për funksionarët publik dhe aty ka diçka edhe në edhe me çesharake. I gjithë, të gjitha parashikimet sa i takon funksionarëve publik në këtë draft janë çesharake për mua, janë skandaloze sepse kjo do të thotë që ata tallen me inteligjencën tonë. Të fyesh inteligjencën e një populli të tërë, nuk besoj se ka ofendim më të rëndë se kaq. Po s'ka reagim Rovena, kur s'ka reagim nuk ka ofendim. Ka reagim sepse këto duhen trajtuar në publik sa më shumë. Neni 43 thot, nuk ka përgjegjësi penale ai që ka kryer një vepër që e parashikon ligji. Nuk ka përgjegjësi penale personi që ka kryer një veprim në bazë të një urdhri të ligjshëm, të dhënë nga autoriteti kompetent pranë të cilit ai shërben. Tani këtu jo të ligjshëm, duhet të jetë pa ligjshëm. Jo, sepse... nuk ka përgjegjësi penale. Të për një urdhër të ligjshëm. Kështu e citon ligji. Kështu e thotë. E kam parë me shumë vëmendje, jam rikthyer disa herë për ta kuptuar. Po kuptimin të lutem, më lejoni ta mbaroj dhe do ta trajtojmë. Nëse fakti që përbën vepër penale, pra zbatimi i urdhrit, është kryer në bazë të një urdhri, përgjigjës për veprën penale është zyrtari publik që ka dhënë urdhrin. Personi që ka zbatuar urdhrin është gjithashtu përgjigjës për veprën penale me përjashtim të rastit kur për shkak të lajfitjes ka vlerësuar ndershmërisht arsyeshëm se po i bindet një urdhri të lishëm. Tani, ky që e ka dhënë urdhrin kush është? Në le të flasim për pushtetin qendror. Për pushtetin qendror do thotë që kryesisht përgjegjës do të mbetet vetëm kryeministri që deri më sot asnjë kryeminist nuk ka mbajtur përgjegjësi penale për një lajfitje që një masakër që ka ndodhur në këtë vend. Ç'është lajfitja? Kush e provon lajfitjen? Çfarë do të thotë lajfitje? Më bëni një përkufizim të lajfitjes. Është as problemi i shëndetit mendor që mund të jetë situar ashtu. Ajo më sa lexo me lexove dhe shumë drejt, ajo është një amnisti drejt për së drejti. Okej. Ka shumë probleme, domethënë, të lutem vetëm sepse ju e dini unë jam. Ju e diskutojmë, por kjo na merr dhe i tem tjetër në. Po bra. Kjo do dhe i di tjetër emision. Ju e dini që unë jam gazetar investigative që kryesisht i drejtohem problemeve sociale, por më tepër paras publike. Ne jeftuar për herë na në investigimet tuaja. Ju falenderoj. Dhe sa herë që bëhet fjalë për paran publike, ligjet nuk funksionojnë. Ministrat nuk mbajnë përgjegjësi, përgjegjësit i mbajnë drejtorët e vegjël, kryeministri. Ata që firmosin. Po pra, drejtorët e vegjël, dhe në këtë ligj ata pikërisht këtë po mundohen të thonë që përgjegjësin do ta mbajë ai që e jep urdhrin. Por kush e mban përgjegjësin? Në bazë të këtyre vendimeve që këta po mundohen të marrin, duan të na hedhin hi syve dhe praktikisht duan që të mbrojnë veten e tyre, sepse është parashikuar në këtë mandat që mund të bëhet një parashkrim i veprës penale që është kryer për të gjithë faktorët, jo vetëm për politikanët, ku do të bëhet pas 5 vitesh, 10 vitesh, 15, 40, 25 vitesh. Dhe në bazë të veprës penale që është kryer kryesisht nga zyrtarët, do të bëhet parashkrimi i kësaj vepre penale në dy fishin e kohës së vuajtjes minimale të dënimit që ai mund të kishte marrë. Kjo do të thotë drejtësi pastaj. Pikërisht, kjo do të thotë kjo do të thotë që shpërdorimi i detyrës dënohet jo më shumë se 7 vjet, apo jo avokat. Shpërdorimi i detyrës jo më shumë se 7 vjet. Ne kjo kemi tem tjetër Rovera. Që 14 vjet të gjithë ata që masakra e 92-shit, 97-ta, Gërdeci, të gjitha aferat që kanë ndodhur në këtë vend, të gjithë
gjitha lam duart ne edhe me 21 janarin dhe gjithë këta zyrtar, miru pafshim, hajde mbajmë njëri tjetrin dhe shpëtuam të gjithë. Pra politika sot po bashkëpunon, pavarësisht ka politikë që këta i përkasin, si të mbrojmë njëri tjetrin. Dhe ky është një ofendim i rëndë i inteligjencës së të gjithë shqiptarëve dhe të gjithë atyre protestuesve të majtë të djathtë që i kanë mbushur sheshet në këto 30 vite dhe është turp për ata që vazhdojnë të kërkojnë të thërrasin njerëzit në shesh dhe do duhet i masakrojmë nëse ata do të miratojnë këto dispozita.